Art Folk. Moi flokëlloshuar sot kam ardhur. Zëri bukur, çdo gur është këmb i përjetësuar në këmbë. Aj koj me zëmër baroti i kuru, o thëmbi u isti kam, isti si në kudhës joti. Udhëtimi magjishëm me vargjet e këngës shumë zërshe, me grupin polifonik të Sevasterit. O bihir, o. Në ndihni, të dielën në orën 21, ritransmetim të hënën në orën 18. Në ndihni, vetëm në ekranin e televizionit Apollon.